Përshëndetje zemrat e mia. Dita e takimit tonë me të gjithë ju kosovarë dhe shqiptarë në gjithë botën që jeni të interesuar për eventin e datës 29 nëntor që do zhvillohet për herë të parë në Kosovë dhe jo thjesht e zgjodha këtë datë, është data e çlirimit të Shqipërisë. Por për ju që do merrni pjesë atë ditë, do jetë një datë e paharruar e çlirimit nga bllokimet e ndryshme të rrënjëve familjare, sepse do punojmë me sistemin përfaqësik transformues 333 që punojmë me sistemin familjar. Ato sisteme të kemi trashëguar, jemi dhe i kemi në ADN-në tonë të paktën 20 breza nga mbrapa. Të gjithë së bashku do mbajmë atë energjinë e plotë në një rreth duke hapur zemrat tona, të bashkohemi të gjithë së bashku të lirojmë, të çlirojmë plagët e vjetra, traumat nga gjithë këto breza dhe traumat e këtij brezi tani të luftës që u zhvillua në Kosovë, të tokës tonë, të gjithë së bashku, dorë për dore, Do hapim zemrat dhe të çlirohemi nga vuajtjet, plagët e trashëguara dhe të sjellim në jetë gëzimin, lumturinë, bollëkun, shëndetin dhe gjithçka që ju e së bashku dëshirojmë. Nëse zemra jote e ndjen këtë thirrje, kudo që je, ke kohë akoma të marrësh pjesë. Ka vend për të gjithë. Mund të më shkruash në privat për të të treguar vendin ku pikërisht do jemi në Kosovë. Mos nguro, në qoftë se zemra të thotë po. Në të njëjtën kohë, kudo që ndodhesh në tërë botën dhe ke dëshirë të bësh një temë të vogël ose të vështirë që të përsëritet gjithmonë, sepse mbas kësaj përsëritje fshihet një pengesë e madhe. Keni të drejtë, prapë më shkruaj në privat që mundet dhe me kamer të bëhet tema juaj. Ka zgjidhje për çdo problem që kemi dhe jo një zgjidhje, po shumë herë mund të vijnë kur kërkojmë dy zgjidhje përnjëherësh. Unë do jem atje për të gjithë ju. Në qoftë se ndjen këtë thirrje dhe të jesh në atë ditë çlirimi dhe shërimi për veten tënde, për familjen tënde dhe të jesh ajo ura e shërimit dhe të thuash unë jam shërimi dhe jo trashëgimi dhe të shërosh ADN-në tënde, atëherë është dita më e përshtatshme për ty. Ju mirëpres nga zemra dhe të hapim të gjithë zemrën së bashku dhe të gjindemi atë ditë atje. Ju falenderoj dhe shpërndajeni këtë video në shokë e miq, sepse dikush mund të ketë një problem të vogël ose të madh dhe të dëshirojë të jetë pjesë e këtij grupi. Ju dua shumë, ju përshëndes dhe më shkruani në WhatsApp tek telefoni 0030 699. 3, 2, 1, 46, 37.